Izraeli vendosi pajisje shpërthyese në mira radio të marrë së dhënëse të Hezbollahut në mbar Libanin. Kështu raportojnë Reuters dhe BBC duke cituar burime pranë hetimeve, lidhur me rastin që shokoi botën. Një burim pranë autoriteteve të Libanit i tha Reuters se pajisjet ishin futur në vend disa muaj përpara, ndërsa ka bindje të forca Agjencia Izraelite e Spionazhit Mossad ka vendosur një lëndë plasëse brenda tyre. Burimet e medjave amerikane dhe izraelite raportojnë se Mossadi shpërtheu pajisjet përpara se sa planifikonte, duke dyshuar se Hezbollahu kishte mësuar për planin. Radio të marrë së dhënësi përkasi një kompanie nga Tajvani, por Gold Apollo mohon çdo përfshirje në këtë ngjarje, duke pretenduar se pajisjet janë prodhuar nga një firmë në Hungari, me të cilën kishte firmosur një marrëveshje. Në sulmin që shokoi vetëm Libanin, por edhe mbar botën, humbën jetën 9 persona, mes të cilëve edhe një fëmijë. Mbi 2800 njerëz pësuan lëndime nga shpërthimet, me shumicën prej tyre që kanë humbur gishtërinjt. Një ekspert i ka thënë BBC se pajisjet me shumë gjas do të jenë ngarkuar me 20 gram eksploziv ushtarak. Një sinjal akustik pasaj shpërthimi. Kështu antarët e Hezbollahut u sakatuan nga radio të marrë së dhënëse. Edhe ambasadori iranian në Liban ka humbur shikimin. Udhëheqësi i Hezbollahut, Hasan Nasrallah, do të mbajë një fjalim nesër pasdite, ndërsa kërcënimi për një hakmarrje të fortë ndaj Izraelit është lëshuar disa orë pas sulmit. Irani e konsideroi atë që ndodhi një akt gjenocidi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë reaguar duke saktësuar se nuk kanë qenë në DNI apo informuar lidhur me sulmin. Associated Press shkruan se Tel Avivi e njoftoi Washingtonin vetëm pas shpërthimeve.